Tottenhemi është rikthyer tek fitorja pas dy ndeshjesh. Harry Kane shënoi golin e triumfit ndaj Fulham në transfer. Spursat rrisin presionin ndaj United që ndodhet në zonën e Champions. Pereira. Pas dy humbjeve radhazi, Tottenham është rikthyer te fitorja duke mposhtur 0-1 Fulhamin në javën e 21 të Premier League. Curling shot into the corner. Harry Kane ishte njeriu I fitores së Spursave përballë Fulham. Me golin e shënuar, kapiteni Kane barazoi Jimmy Greaves në kryet e listës së golashënuesve historik të klubit me 266 rrjeta. Një rezultat I rëndësishëm për londinezët që u kthyen te suksesi pas dy humbjeve me Arsenalin dhe Manchester City-n. Pas kësaj fitoreje, Tottenham ka 36 pikë dhe mbetet në vendin e 5 në renditje, duke kërcënuar Newcastle dhe Manchester United në gardën për një vend për Champions. Oh, great first time effort from Reid. Në javën e 22 të Premier League, Spursat do të përballen me Manchester City-n, I cili ka 9 pikë më shumë se djemtë e Kontes. Shoots beaten away by Leno.